Ua, Kemi sa ardhur te Daja. Tim këtu me. Unë, okej, e pra, unë thash shku, gocat rrinë mes, Big Bazat rrinë, Po, unë po. këtej. Në cep, ju rrinë. Që sa e pash, tha, okej, që më ndryshe. Pa, dallim më ndryshe. Bravo, jo shumë mirë, Kemi më pëlqen pilaf me kështu. gro, shumë bukur e kam bërë. Po pra, e pa na e tha, paskan luks, qarë. luks pra, ja, kemi ardhur te Daja. Inshallah s'ka na një në ata dostat poshtë. Hajde ulu këtu Lali se zemër është më mirë. Hajde, këtu, ja, veç kujdes ti Po gani. këto, si ka mundësi? Po ja, kështu, ja, dëgjon. Ua. Unë po e nxef këtu, po doni nxefeni. Po mund ta shtyni dhe pak më andej? Po kape kështu biku? Bravo. Ua, sa qef, sa mirë. Shumë mirë. Tash i nxjerr xhiror kështu. Aga i ke inat, nuk na demoralizove dot. Jo, për zotin. Kështu që të shkoj huq. Unë u marr akuza. Ta kishim ditë kështu e kishin lënë gjithë që në Po, po. fillim. Po, e s'kisha marrë tesha hiç. Ua, që thua. Unë s'po, gjatë shkurtra Nejse, mos i thoni agajt kështu se nga inati që s'na bën. Ma të ndihmoj. Na inatit pi udhu. Po dhe. Ua, pas kam unë fu. Kujdes, Thank mos you, e- Me Basta. kujdes se është me vaj aty poshtë. Do ta Tani nxjerrni unë- fasulet më. Unë e kam të shtrëmbruar dorën, po unë do e A doni me nxjerr fasulin? Ja. Ha? Do ma vërë dikush prap këtë pastaj? Po më lele. Dua unë. E do ta nxjerrsh? E ke këtu. Brenda. Ja, jam poshtë fasulet. Po, do ta nxjerrsh. Po, dua ta Na, nxjerr. merre çoj te cepi atje, që ta kesh për afër vetes tënde. Edhe çakmakun s'di ku e lash. Këtu i kisha flemri. Pa kiri që ka bërë luks. Po po patë zarfin, ta lexoj magaj, ta lexoj zarfin. Se grosha t'jep gazra. Edhe kemi fasule pastaj për me gatu bashkë me qep. Po. Kështu që kur do vinë gazrat, vini jashtë, atë keqe. Se ca i vogël. Gazrat fut janë. Jo, bo, se vinë shumë e keqe pastaj. Tani veç po na shpëtojna një natë, se. Jepi. Bombardo. Ua, sa mirë ka bërë. Tani, na para se me dal ylle. Jo që ka flenë na, po na po. Pa, pa, pa. Hec, mare ti, thoj. E, Shyqyr që rash me ma ju jep një dy, ja. çakmakun ta ndes. Sinqerisht, se të- po o, kisha basta në një t'lutem. kështu që se Të du. ndesësh pak? Me tresje si du. Për zotin. Bravo, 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 bravo. Ta lej sekundë këtu. Na i qau Do hajmë Esteri. dy ditë fasulje. Ose buket djath, ose do të më bëu fasule. Mjafton që mos të ashtu ja. Mos të hyjmë E kam rregulla. rrokën e Esterit, po se filloj të qaj. Nuk do të hyjmë rregulla. Ja lash Elinarës porosit flej me ta. Po, shiko, që është e vërteta vetëm dy. Po pse ata të tjerë që humbën? Jo, ata tjerë. Unë i futa ata tjerët. Lajnë ashtu si... Ngjitur. Humbën shumë aty, po puna është për shumë Dy të para. dy grupet e para. Në më mërë, në? Po, më fal. Por zotin mu habiti Alba. Mu habiti Alba në lojë. Si është ato hupune? Unë veç e preka ditare. Pse ta biti Alba? Se që të fol, pa lidhje. Më huto, Alba. Ah, okay. Besoj që janë ngrohtë, ë? Kaq. Ja, po si do të gjithë. Më e lugën e Apo ti e ke për unë. Me lugën tënde, fut aty, provoj të buza. Unë mbaj këtë. Po ditur që kjo ngroh shpejt. Sa interesant. Përzi e që. Po po janë ngrohtë, janë Nuk e që në herë? Janë ngrof. Po po. Unë Big Basta keq e vim për herë dytë. Jo, ti e ke për herë tretë Big Basta. Tani nuk mban më Alba rekord pastaj. Kështu që Alba ka ra, prej. Ashtu. Më ka hup loja, se s'ka dhe noja. Unë ja kam thënë këtyre para se të... Ja, me Andrea, se me Andrean kam falë shumë gjëra. Se krijojnë diçka do... Do penalizohet. Po dha shumë. Do... Ajo. Sa do më drëgmi mençë, dhe ti. Kishin e limon, për shumë. Kishim naj gombenigën, për shumë. Po s'me në një? Si se piva një më fund. Kjo është kemi morë të krema, ajo më që kena morë në i lang. Na foli ajo aty, tha. Hej, keni morë në i do për me pi? Nur, kujdes mikrofonin. Andaj, andaj, Nga tha. Ajo. Ishte shumë gasmore kur e tha. Estri, bro! Andaj. Tamam si në thatë. Nëse në kumi mi e lëp. Me pastu ato. S'kemi me mirë. Jo, nusja dahes nuk pas ka gatu mirë fare. Kush e pas ka gatu, e ka gatu mirë. Halli është që na kanë po fasule, qep, tenxhere, po ku me i zi, rrezik me thonë zjarr. Me më zjarr me dru. Mi zi këtu, bro. Ha, ha. Po mo. Po zi Mbarona. fasulja aty, ajo mbaronë. Jo më jo, ta thënë rrezik me në cop druje. dhe. Dhe basta bëm kafe speciale që ta dini. Na? Basta shoku im i burgut bëm kafe Bë super speciale. kafe. Jo, po këtu. Unë edhe groshën e qaj. Se unë edhe Kejsi Nuri rrit në restorant. Tani që mësova si bëhet edhe buka, jam shumë e lumtur. Edhe unë mësova. Sa gjëra të kam keni me për të mësuar në fermë ju? Shumë gjëra. Tash e kam të mirë, se nuk tu të na prej me prek lokën. A. Nuk tu të ka me prek dhimë. Në, për shembull, në fillim kisha shumë problem me erën, se rria dot. Tani se kam më. Unë jam nis. Seriozisht është bën shumë i zënë. Era parë kjo, Po, a? do mësohesh. Si më halon me plej, sa më... Na me u ngripi këtu. Tani, Ku, duke këtu? qenë se jam më i vjetri këtu, kjo është shtëpia ime. Në këtë vend. Është e treta herë që vin këtë vend, kështu që është zyrtarisht shtëpia ime. Jam mundu, Ham buk. Jemi të E pina daja ka kafe. Geri. jam mundu me bë Da super Geri, investim. po, tamam. Jam gjithë na ka struktur. Se kështu shtrojshin edhe te Daja. nona Edhe gjyshi. folshin muhabete, au, au. E pina ka i kafe, Po. e kallëm ka i cigare. Kur kush nuk më tha të lumshin dur, e faleminderit që na e bënë bukën. Kjo s'më pëlqen. Dimi tha. Lumshin dur. Po, e gjova unë. Për zotin po. E që ty ju bësh mirë, tha limi të lumshin duar. Okej. Bëhet qenë për Randi se ka, ka makarona më shumë. Sa ai- Ai ku po i pëlqen Do ushqim. doja shumë të isha provu ato, po na i bën Nuri prap në kur dalim, veç neve. Tani sonte do të presim për të marrë ato darkën, neve do shkojmë do do pastrojmë enës. Po ti Big Mama mirë thot, ja. Po ja kaj ta lexojmë atë zarfin. Ha? Zarfi është me rregulloren për Nurin, ne u futëm direkt, prit ta lexojmë. No, A të lexoj unë? mos tani më thon. O, je në shtëpi time po të them. Po jo, a, ta lexojmë a, zarfin. a da leje? Po. Është rregullorja e shtëpisë së fakirit. Alfackers. Ju nuk duhet të flisni me fermerët e tjerë, vetëm ata mund të flasin me ju. Fare me fol. Por nuk duhet na urdhërojnë ato, vetëm kryefermeri. Do të mblidhni bajga dy herë në ditë. Tu s'është rregullore, po më sa kam kuptuar unë ajo puna e urdhrit. ë. Do të mblidhni bajga dy herë në ditë. Nuk duhet të qëndroni jashtë gardhit të shtëpisë suaj, Andrea, përveç rasteve kur pastroni bajgat. Asnjë prej fermerëve Si, nuk guxoj me dalë këtu me marr fry? Asnjë prej fermerëve Po, kapi ankthi. Dhe Nur, asnjë prej fermerëve nuk afrohet në shtëpinë tuaj të fakirit. Pra brenda gardhit. 5. Keni të drejtë të komunikoni vetëm me kryefermerin për kërkesa jetësore. Pra që mund të nuk kuptohet amë. Lamin dush. 6. Një nga rregullat e reja do të jetë ushqimi. Ju duhet i gatuani vetë vaktet tuaja në ambientet e fakirit. 7. Menuja për fakirët është fasule, qep, buk, djath. Nuk duhet të pranoni dhe as të kërkoni asnjë ushqim nga shtëpia e madhe. Kujdes, çdo rregull i shkelur do të shoqërohet me penalizime nga Agai. Ne jo vetëm që s'do shkelim rregulla, po ne s'do flasim fare. Po na u qep goja ne këtu. Agaj, po me që do të gatojnë fasulen baban? Me atë të vogëlin aty, ajo 10 kafe turke bën, ajo do 2 orë zgjedh fasulja. Atëherë për më tepër, po na ftun Plevic, do na i shpjegoj rregullat. Atë kishim që kujtë të thotë. Atë kolin mendoj që ta lëmë jashtë, në darkën. Pastaj ka fut në ujë, jashtë, edhe ftofen. Radhën e kaluar dhe i pinim të ftohtë. Jo në një Testenën s'ke marrë pasta? Ka këtu testenën? S'ka? A po duhet me thënë Big Mamës, më thënë radhën parë më dha Frederiku. Nuk është kërkesë jetësore. Me qa me i la këto, plak? Veç me ujë? Jo. Jo, veç me ujë s'lanë këto. Qa Duket se ka pak ende. Jo, më se unë e mora radhën e parë, më dha. Edhe fakirin ditë pikës me ken, 1200 lekë e blen një kështu, shkum. me gjithë shumë gjë 1500 lekë. Testenët, nga jeshili.